Që pa bërë bukën. O, farë për birve. Që sho gjendje për momit, a që të su pak? Jo, po, pa problem. Thuj për babi intervenon e sharë për thuj për thuj babi gjyna ka ka bu, thuj kur gjo kesh ka shkru, po lë babi. A di gotomël për birë se shkon buke dja. Pak me i ble diçka të poshta jetë ku punu për ju e basë kurseni. Një gotomël me lëmimna. Mami ka thënë jo. Jo, jo, shë ka me bore. Po ju kisha bo apel me kujdes për me shta telefona, bre. Kujdes për me shta telefona, këtë binë me flet, me këshyre pa t'jo drejt që 10 herë e ke qitë kodin, bre. Edhe gjatë fëmija shkojnë kanona, me folë me po zonë s'pa balë se tash gratë kanë drejta ma shumë se burrat. Shë ka me bo, ha buke djallë, tani jetë ku po nuk pa pesë pen gruja drejtat. Mire një gotovën për thuj se shkon të thotë, bre. Tani jetë ku punu për ju, bre. Kujdes për me këta telefona, bre. Kujdes për se s'pa fali gratë, mu erë po drejqen. Se në budallica se nona tona për para që i falshin burra. A shko të poshtë pa tovël për një gotovël, beva, bre.